Jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Arlinda Sejda. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve qëndrore në Tribuna Channel. Për fillim, shohim bashk titujt kryesor të këtij edicioni. Presidentja Yahya Aga ka pak gjasa për mandat të ri presidencial, javët në vim pritet të jenë dinamike në skenën politike. Departamenti Amerikan i Shtetit heq dyshime, demarkacioni nuk e dëmton Kosovën. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Bleran Stavileci në Eurotribuna flet për efektet e termocentralit Kosova e Re. Mërgjimtarët janë msyn Kosovës, autoritetet kufitare mobilizohen që të mos krijohen kolonat e gjata. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa është zotuar se do t'i përmbahet marrëveshjes me PDK-n dhe do i siguroj votat e mjaftueshme që Hashim Thaçi të bëhet president. Këtë deklarat Mustafa e ka bërë në përurimin e segmentit rrugor Miloshev Stanovc të rrugës nacionale në 2 Prishtin-Mitrovic. Nuk ka asnjë arsye që Hashim Thaçi të mos jetë president në vitin 2016. Marrëveshja për koalicion do të përmbushet dhe vota do të sigurohen. Këtë garanci e ka dhënë kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa. Gjithsesi, zotohem se marrëveshja do të respektohet tërësisht dhe s'ka asnjë arsye që zoti Thaçi të mos jetë president, sepse ne do të sigurojmë votën si LDK. Ashtu si që jemi përcaktuar me marrëveshje. Këto deklarata Mustafa i ka bërë në inaugurimin e segmentit rrugor Miloshev Stanovc të rrugës nacionale në 2 Prishtin-Mitrovic. Mustafa ka lavdruar ministrin e infrastrukturës për punën e bërë duke thënë se po punohet shumë edhe në vazhdimin e rrugës Ibrahim Rugova dhe rrugës së Shkupit. Ndonë se ndërtimi i rrugës magistrale Prishtin-Mitrovic ka filluar që 6 vjetë dhe në këtë kohë janë ndëruar 2 ministra të infrastrukturës, ajo nuk është përfunduar ende tërsisht. Për kundër kësaj, ministri Lutfi Zharku është shprehur i lumtur në përurimin e vetëm 13 kilometrave që edhe përfshin këtë segment rrugor, duke folur madje edhe për projektet e ardhshme të kësaj ministrie. Njërë vetëm një prej projekteve të mëdha infrastrukturore që i kemi kryer gjatë këtij viti, prej buxhetit përgjithshëm prej 175 milion euro, 131 milion i kemi pas investime kapitale, ku një pjesë e madhe tyre ka shku për projektet e vitit kaluar, natyrisht e kemi filluar me projekte të reja, për posa autostradës dhe kësaj pjesë të rrugës, më lejoni të përmend edhe disa projekte tjera. Jemi pothuajse në përfundim të segmentit Gjurgjis-Kijev që ka të bëjë me rrugën Prishtinë-Pej, po ashtu janë kryer gjatë këtij viti rruga Shtime-Ferizaj, kemi Piron-Mamush, kemi lidhën e autostradës me pjesën e jugore të Prizrenit apo prej Hoqës Madhe. Mustafa, njëjtë si kurse dhe Zharku, kanë deklaruar se është shumë afër përfundimit edhe segmentit Gjuric-Kijev që ka të bëjë me rrugën Prishtin-Pej. Në fakt gjasa që presidenti aktuale Ati Fete Yahya Aga të rizgjedhet edhe në një mandat në krye të shtetit janë të vogla. Javët në vijim, me gjitha të, pritet të jenë dinamike në kuptimin e zhvillimeve politike në vend. Për kundër mbështetjes që gëzon nga faktori ndërkombëtar, gjasat që presidentja e vendit Ati Fete Yahya Aga të rizgjedhet presidente e vendit në një mandat të ri janë të vogla. Kjo për faktin se ekziston një marrëveshje për këtë post ndërmjet partive në pushtet. Për analistët politik, është thuaj se pamundur që Yahya Aga të drejtoj shtetin në 5 vitet në vazhdim. Politologu Donik Sallova thot se Yahya Aga ka qenë një lloj përfaqësie ndërkombëtare dhe se të gjitha veprimet e saj janë bërë në koordinim me ndërkombëtarët. Yahya Aga mund të rizgjedhë presidentin nëse eventualisht do të dështonte zgjedhja Thaçit president, ose nëse Thaçi do të rrihiqej, ose për shkak të ndonjë rrethone specifike Thaçi do t'i pamundësoj kandidimi për president. Atëherë, unë besoj që ndërkombëtarët do të tentonin që Yahya Aga ta rizgjedhin presidente. Sallova thot se pëngesa më e madhe që Thaçi të bëhet president do të mund të ishte sabotazhi i deputetëve të LDK-s. Me gjithat a i thot se LDK nuk ka arsye të mos e votoj Thaçin për president, pasi që një kohë të gjatë kërkon të drejtoj ekzekutivin. E nga ana tjetër, Albert Krasniqin nga Instituti Demokratik i Kosovës, thot se edhe pse Yahya Aga i lejohet me kushtetut që të synoj një mandat të ri, ajo do ta ketë jashtëzakonisht të vështirë të siguroj 30 nënshkrime për të nëminuar për presidente.
Pavarësisht ndikimeve ndërkombëtare të cilat kanë qenë para 5 viteve shumë më të mëdha në Kosovë, tani ato duket që janë më të zbehura, qoftë edhe për shkak vullnetit të ndërkombëtarëve që mos të ndikojnë në proceset politike në Kosovë, por edhe një padëgjueshmëri e subjekteve politike që t'i bindën udhrave ose ndikimeve të ambasadave në Kosovë. Ndërsa sa i përket kandidaturës së Thaçit për president, sfida më e madhe sipas tij do të jetë sigurimi i prezencës së 2/3 të deputetëve në seancë. Ndërkohë, Departamenti Amerikan i Shtetit ka hequr dilemën rreth demarkacionit me Malin e Zi. Pas një shqyrtimi të hartave të viteve 1940 deri më sot, duke përfshirë edhe ato të përdorur nga Komisioni për Shënimin e Kufirit, ky departament ka ardhur në përfundim që vija kufitare përcaktuar nga Komisioni për Demarkacion është me një vijë me atë të kushtetutës së vitit 1974. Departamenti Amerikan i Shtetit ka shqyrtuar vijën kufitare të Kosovës me Malin e Zi, të përgatitur nga Komisioni Shtetror për Shënimin dhe Mirëmbajtjen e Kufirit Shtetror, thuhet në njoftimin e ambasadës amerikane. Ne e kuptojmë që baza për Komisionin për Demarkacionin ishte kushtetuta jugoslave e vitit 1974, e cila përcakton kufirin e Kosovës nga kufit administrativ të komunave, të cilat janë të ndara në zona kadastrale. Kjo bazë për shkrimit është përdorur edhe në propozimin gjithëpërfshirës për statusin e vitit 2007 të të dërguarit special të Kombeve të Bashkuara Marti Atisari dhe kushtetutën e Republikës së Kosovës të vitit 2008, thuhet në komunikatën e ambasadës amerikane. Sipas ambasadës, pas një shqyrtimi të hartave të viteve 1940 e deri më sot, duke përfshirë edhe ato të përdorura nga Komisioni për Shënimin e Kufirit, Departamenti Amerikan i Shtetit ka ardhur në përfundim që vija kufitare e përcaktuar nga Komisioni për Demarkacion është në përputhje me kushtetutën në vitit 1974. Kufit e përshkruar që nga vitit 2008 përputhen plotësisht me propozimin e vitit 2015 deri në detaje. Ne konstatojmë se përfundimi i marrëveshjes së demarkacionit të kufirit është një kusht i BE-s për liberalizimin e vizave dhe paraqet një hap të rëndësishëm në rrugën e Kosovës drejt integrimeve evropiane, thuhet në konstatimin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Qeveria e Kosovës shpreh mirënjohje për punën verifikuese dhe përshëndet deklaratën e Departamentit të Shtetit të SBA-ve lidhur me raportin për demarkacionin e kufirit ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Malit të Zi. Edhe zëvendës kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi e ka mirëpritur raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit lidhur me marrëveshjen për demarkacion në mes të Kosovës dhe Malit të Zi. Ky raport kredibil rikonfirmon se vendimi për demarkacion ka qenë i drejtë, profesional, ligjor dhe kushtetues, ka shkruar Thaçi në llogarinë e tij në Facebook. Ai ka thënë se SBA-ja, pavarësinë e Kosovës, e ka njohur në bazë të tërësisë territoriale dhe kufive aktual të shtetit të Kosovës, ndërkaq Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës nuk ka dashur t'i komentoj vlerësimet e Departamentit Amerikan të Shtetit, duke thënë se ende nuk e kanë parë versionin zyrtar. Megjithatë, AK vazhdon që të vlerësoj se gjatë shënimit të vijës kufitare me Malin e Zi janë bërë gabime. Pajtimi mes Kosovës dhe Serbisë është shumë larg dhe ky proces mund të zgjasë rreth 20 vjet. Kështu ka deklaruar deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj në një debat të organizuar nga koalicioni Komra. Kurse ish nën kryetari i kuvendit Petar Miletić ka theksuar se Serbët e Kosovës duhet të kenë një politik autonome të vetën. Pajtimi mes Kosovës dhe Serbisë është larg. Të paktën këtë bindje ka shpërfaqur kryetari i Komisionit Parlamentar për Punë të Jashtme Enver Hoxhaj gjatë një debati të organizuar nga koalicioni Komra, e që për temë kishte kontributin e politikanëve në procesin e pajtimit. Pajtimi i mirë thellë për mendimin tim është edhe i lartë, ndoshta mund të presim edhe 10 vite dhe 20 vite që të ndodhë. Gjysma e asaj se çfarë thirrët si Ballkan sot është në BE dhe në NATO, një pjesë tjetër e rajonit, i cili ka mbetur jashtë Bashkimit Evropian dhe NATO-s, është në një situatë ku marrëdhëniet në mes të shteteve dhe popujve kanë përjetuar një përmirësim të mirëfillt. Ai ka shtuar se pajtimi është një çështje sa e ndjeshme, sa politike, po aq edhe shoqërore, por në të njëjtën kohë është edhe një proces kolektiv.
Zarko Puhovski, kryetar nga Komiteti Kroat i Helsinkut për të drejtat e njeriut, ka theksuar se çështja e pajtimit është shumë e ndërlikuar. Ajo që sipas meje është ka qenë gabuar ishte insistimi nga jashtë, nga politikanët e huaj ose nga spionët që më njëherë të futen në një pajtim dhe të krijohet një dashuri e re. Por kjo ka gjithmonë një efekt të kundërt. Ajo që është ndërmjet luftës dhe pajtimit është një normalizim i përditshëm nëse nuk mund të jetojmë me njëri tjetrin. Ndërsa ish nën kryetari kuvendit Petar Miletić ka thënë se ndikimi serbëve të Kosovës në Beograd është shumë i madh dhe se kjo po shkon në dëm të tyre. Ndikimi tek serbët është shumë i madh dhe jashtëzakonshëm. Andaj serbët në Kosovë duhet të kenë një politikë të veten autonome, ku Beogradi duhet të ndihmojë rreth pozitës së tyre në Kosovë. Sipas tij ka ardhur koha qeveriu i Kosovës të integrohet në shoqërinë e Kosovës. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, sipas tij, nuk është dialog mes dy shoqërive, por është mes dy qeverive të dy shteteve. Ministrja Sërbe Ndërtimit, Transportit dhe Infrastrukturës Zorana Mihajlović ka thënë se Serbia ka marrë rrugën drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Ajo ka thënë se normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën nuk do të thotë njohje e pavarësisë së saj, por ka shtuar se Serbia deri më 2020 pretendohet që të bëhet antare e këtij institucioni. Normalizimi i raporteve mes Kosovës dhe Serbisë nuk do të thotë njohje e pavarësisë së Kosovës nga shteti i fqinjë. Edhe Bashkimi Evropian nuk po e kërkon një gjë të tillë. Të paktën kështu thot ministra serbe e Ndërtimit, Transportit dhe Infrastrukturës Zorana Mihajlović. Askush nuk kërkon nga Serbia njohjen e pavarësisë së Kosovës. Të gjithë mendojnë se normalizimi i raporteve dhe vetë integrimi i Serbisë në BE nuk kupton njohjen e pavarësisë së Kosovës. Ajo nuk gjendet në asnjë dokument e as BE-ja nuk e kërkon atgjë nga Serbia. Por ambasadori amerikan në Beograd, Michael Kirby, ka thënë se normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën është kush për Serbinë dhe për këtë të gjithë janë të vetëdijshëm. Shikoni marrëdhëniet rajonale pos Kosovës, madje edhe me Kosovën janë më të mira se sa kanë qenë, dhe ne jemi të lumtur për këtë. A është shprehur i kënaqur që Serbia ka hapur zyrtarisht negociatat me Bashkimin Evropian për kafshisht kapituj 32 dhe 35. Por ministra Mihajlović ka shprehur bindje se Serbia e ka marrë rrugën drejt integrimit në Bashkimin Evropian dhe më 2020 pretendon të bëhet antare e këtij institucioni. Kemi hapur kapitullin, nuk ka qenë e lehtë. Normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën dhe bisedimet kanë qenë të vështira dhe do të vazhdojnë të jenë të tilla, por qeveria ka pasur një plan për t'i zhvilluar ato. Besoj se deri në vitin 2019 do të mund t'i përmbyllim kapitujt. Se Serbia është të përkushtuar në këtë drejtim, ka thënë edhe zëvendës ministri i parë i Serbisë dhe ministri i jashtëm Ivica Dačić më 14 dhjetor, ditën kur Serbia hapi zyrtarisht kapitujt për antarësim në BE. Dy kapitujt e parë në bisedime për antarësim në Bashkimin Evropian kanë të bëjnë me kontrollin financiare, që është kapitulli 32 dhe kapitulli 35, që merret me normalizimin e marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës. E për këtë kapitull, kryeministri Aleksandar Vučić ka thënë se ai është shumë i vështirë dhe do të mbetet i hapur deri në fund të procesit të antarësimit në BE. Një mjet shpërthyes e që dyshohet të jetë granatdore është hedhur sot në rrugën Mbreti Petër në veri të Mitrovicës. Nga ky shpërthim janë dëmtuar gjamat e 7 veturave dhe 4 lokaleve. Policia ka njoftuar se nuk ka të dyshuar dhe se hetimet janë duke vazhduar. Në rrugën Mbreti Petër në veri të Mitrovicës në orën 3:20 minuta të mëngjesit është hedhur një mjet shpërthyes që dyshohet të jetë granatdore. Sipas zyrtarëve policor janë dëmtuar 7 automjete, të cilat kanë qenë të parkuara para kësaj ndërtese, si dhe 4 lokale. Zëvendës drejtori i policisë në veri të Mitrovicës, Besim Hoti, ka thënë për gazetën Tribuna se policia e Kosovës ka dalë në vend të ngjarjes, por deri më tani nuk ka të dyshuar. Fatmirësisht nuk kemi persona të lënduar përveç dëmeve materiale, janë thyrë gjamat e 7 automjeteve të parkuara. Po ashtu janë thyrë edhe gjamat e 4 lokaleve që kanë qenë poshtë banesave. Nuk ka persona të dyshuar, mbetet të ulumtohet më tutje rasti. Për sulmin e sotëm në veri të Mitrovicës, ka reaguar edhe shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Samuel Zhbogar. Ai ka thënë se pret që ata që janë përgjegjës për sulmet e fundit, në Gorazhdec të Pejës, të gjenden dhe të dënohen, mirë po nuk ka bërë me dije se kur do të ndodhë kjo. Nuk e di se në çfarë faze janë hetimet tani. Mirë po, sa më shpejt që do të zbulohen sulmuesit, aq më mirë do të jetë. Në këtë rast, hetimet duhet të jenë sa më të shpejta.
Ky është sulmi i dytë që po bëhet ndaj qytetarëve serb, pasuar nga ai në Gorazdec të Pejës. Negociatat në mes Kosovës dhe Serbisë nuk kanë të bëjnë me procesin e liberalizimit të vizave. Madje negociatat dhe dështimi për liberalizim të vizave tregon më së miri për rrugën e gabuar që është duke e ndjekur zëvendës kryeministri Hashim Thaçi. Kështu ka vlerësuar lëvizja vetëvendosje gjatë një konference për media. Procesi negociatave Kosovë-Serbi nuk ka të bëjnë në asnjë mënyrë me procesin e liberalizimit të vizave. Kështu tha Driton Qaushin nga Levizja Vetëvendosje gjatë një konference për medje në lidhe me liberalizimin e vizave. A i tha se dështimin për liberalizimin e vizave tregon më së miri për rrugën e gabuar që është duke ndjekur zëvendës kryeministri dhe ministri punëve të jashtme Hashim Thaçi nga viti 2008. Si që kemi parë, këto negociata nuk kanë pasë në një rezultat të dobishëm për shtetën e Kosovës, për kundrazi, kanë shënuar një hap dhe hapa të më të tjeshtë drejt rënimit të sovranitetit dhe integritetit të shtetësisë së Kosovës. Duhet thënë gjithashtu se ky proces i negociatave nuk ka të bëjë në asnjë mënyrë, nuk ka asnjë lidhje me procesin e liberalizimit të vizave dhe ky nuk ka qenë asnjëherë realiteti. Qaushi shtoi se me këtë qeveri të korruptuar nuk mund të përmbushet asnjë nga kriteret e kërkuara për liberalizim nga Bashkimi Evropian. Pasi kjo i bie sikur ta hetosh vetveten. Sipas tij, BE-ja në Kosovë është duke përdorur standardet të dyfishta. Përderisa Serbia vazhdon të trajtohet duke u përdhelur nga Bashkimi Evropian dhe kjo mund të konstatohet nga sjellja përdit e më ashpër e pushtetarëve serb, Kosova vazhdon të diskriminohet në raport me proceset që kanë bërë me integrimet evropiane. Qaushi shtoi gjithashtu se nga 8 kriteret e BE-s, nuk ka ndonjë kriter që flet për mungesën e stabilitetit politik. Ai foli edhe për kushtin për ratifikimin e marrëveshjes së demarkacionit me BE-n. Kuptojmë se ky kriter nuk është kuptuar nga Mali Zi në momentin kur Mali Zi është janë liberalizuar vizat. Qaushi tha se ata do ta kundërshtojnë edhe zgjedhjen e Thaçit si president, pasi sipas tyre nuk bën të zgjidhet një njerëz i tillë me një të kaluar të tillë. Deputetëve të Levizjes Vetëvendosje Albin Kurti dhe Albulena Agjiu, Gjykata Supreme e Kosovës ua ka hequr masën e paraburgimit duke ua zavendësuar atë me masën e arrestit shtëpiak. Kolegji prej tre gjyqtarësh ka vendosur që masa e paraburgimit në rastin e të pandehurve Albin Kurti dhe Albulena Agjiu të ndryshohet me masën e arrestit shtëpiak. Gjykata Supreme duke vendosur lidhur me kërkesën për mbrojtje të ligjshmërisë të mbrojtësve të pandehurve, Albin Kurti dhe Albulena Agjiu ka aprovuar pjesërisht kërkesën dhe ka ndryshuar akt vendimin e formës së prerë, ashtu që ndaj të pandehurve ka ndërprer masën e paraburgimit dhe u ka caktuar arrest shtëpiak, vënë të ditur Gjykata Supreme. Të pandehurit, Albin Kurti, masa e arrestit shtëpiak do t'i zgjas deri më 28 dhjetor 2015, ndërsa të pandehurës, Albulena Agjiu, masa e arrestit shtëpiak do t'i zgjas deri më 7 janar 2016. Deputet të Lëvizjes Vetëvendosje Faton Topalli dhe Ismail Kurteshi vazhdojnë të mbetën në paraburgim pasi që Gjykata e Apelit ka hedhur poshtë ankesën e palës mbrojtëse. Deri më tani janë arrestuar 13 deputet të opozitës nga 31 se janë gjithsej për shkak të hedhjes së gazit lëcjellës në kuvend. Departamenti i krimeve të rënda i gjykatës së apelit me anë të dy vendimeve të ndara ka refuzuar ankesën e avokatëve mbrojtës kundër caktimit të masës së paraburgimit prej një muaji ndaj deputetëve të Lëvizjes Vetëvendosje Faton Topalli dhe Ismail Kurteshi. Në të dy rastet gjykata e apelit gjeti se gjykata e shkallës së parë ka vepruar drejt duke u caktuar dy deputetë dhe masën e paraburgimit prej një muaji. Faton Topalli po dyshohet se ka kryer vepër penale, përdorimi i armës apo mjetit e rrezikshëm dhe mbajtje në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve. Ndërsa bashkëpartiaku i Topallit Ismail Kurteshi po dyshohet për vepër penale, përdorimi i armës apo mjetit e rrezikshëm dhe pengimi personit zyrtar në kryerjen e detyrës zyrtare. Deri më tani janë arrestuar 13 deputetë të opozitës, nga 31 sa janë gjithsej, për shkak të hedhjes së gazit lëcjellës
Në kuvendin e Kosovës, si forme kundërshtimit ndaj dy marveshjeve, atë për asociacionin e komunave me shumit sërbe dhe për demarkacionin e kufirit me malin e zi. Deputetet e arrestuar janë Albulena Hagjiu, Donika Kadaj Bujupi, Teuta Hagjiu, Time Kadriaj, Besa Baftiu, Aida Dërguti, Albin Kurti, Faton Topalli, Hagji Shala, Pallekaj, Fisnik Ismaili, Glau Konjusa dhe Ismail Kurteshi. Më shumë deputeta arrestuar janë nga levizja vetëvendosje, për Kurtin dhe tre kolegë të tij, Albulena Hagjiu, Donika Kadaj Bujupi dhe Faton Topalli, Prokuroria Themelore në Prishtinë, Departamenti Krimeve të Rënda, kanë ngritur akt akuzë. Ndrojmë temë informacioni. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Bleran Stavileci, i ftuar në emisionin Eurotribuna, ka dhënë detaje për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re, si dhe për aspektin e punësimit gjatë ndërtimit të këtij termocentrali. Ta ndjekim një pjesë të intervistës me gazetarin Mendua Bazi. Rreth 500 persona do të mund të punësojnë termocentralin Kosova e Re, cili nëse shkon sipas planifikimeve pritet të fillojë së ndërtuari në fund të vitit 2016. Kështu ka bërë të ditur ministri i Zhvillimit Ekonomik Bleran Stavileci gjatë emisionit Eurotribuna. Do të ketë mira vende punës gjatë ndërtimit. Pra gjatë 5 viteve dhe këto vende pune janë natyrisht aty do të ketë lloj-lloj punësh, do të nevojiten inxhinier, të elektrikës, të mekanikës, ndërtimtarë, etj. Dhe pasi të futet në funksion, do të ketë rreth 500 vende punës e që janë pastaj ekspert që do të jenë vende të përhershme. Pra, deri në 40 vite, ashtu si... Stavileci ka thënë se Kosovën e Re po e marrin se një fakt të kryer pas tij në shkrimi, sado që ka tash edhe faza tjera, ndërsa për Kosovën B mendohet të ketë një rehabilitim. Komisioni Evropian është duke bërë fizibilitetin dhe mendohet që nga viti 2017 nis. Ne kemi një cak indikativ që deri në vitin 2020, 25% tjetë nga këto burime. Dhe i kemi 4 caqe, 240 MW në falni për energjin ujore, 150 për atë të erës, 10 solare, dhe 14 biomas, që përbëjnë 414 MW pra të synuar. Ministri Stavileci ndër të tjera ka folur dhe për banorët të cilët jetojnë në Obilisht dhe në zona tjera që nuk janë plotësisht të sigurta. Dhe me qenë si ju referuat komunës Obilisht, është në kuadrë të pikave që i kemi negociuar dhe jemi dakorduar, i ashtu quajtur i fond për zhvillimin e komunitetit. Pra do tjetë 10 milion euro në dispozicion, që janë shumë më shumë se sa gjitha vlerat për cilat ka investuar Komuna Obilisht dhe komuna tjera për rreth. Stavileci ka shtuar se energjia elektrike para së gjithash është parakusht i zhvillimit ekonomik. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Bleran Stavileci ka qëndruar sot edhe në Beograd në hapjen e forumit afarist mes Odës Ekonomike të Kosovës dhe asaj të Serbisë, me çrastu në shkruan dy marveshje. Atje ka thënë se Kosova dhe Serbia duhet t'i tregojnë Bashkimit Evropian se janë të gatshme për bashkëpunim, kurse kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërgjaliu, tha se kjo vizitë dëshmon që në ekonominë e dy shteteve ekziston vullneti dhe gatishmëria për të bashkëpunuar dhe për të identifikuar interesat e përbashkëta. Edhe ministri i Ekonomisë së Serbisë, Željko Sertić, ka thënë se duhet ndryshuar marrëdhëniet mes të dyja vendeve. Nëse ne nuk do të ndryshojmë marrëdhëniet mes vete, askush nuk do t'i ndryshojë, dhe dua të them se gjithë ata që kanë ardhur nga Kosova janë të mirë se ardhur në Serbi. Organizimet e tilla janë treguesi vërtet se bashkëpunimi mund të ndodhë dhe duhet të ndodhë, ka thënë ndër të tjerash Sertić. Alianca Kosovare e Biznesit ka vendosur që institucioneve të vendit t'u anisë dy letra me cilat kërkon trajtim të barabartë të Kosovës në CEFTA, njëjtë sikurse edhe vendet tjera. Sipas zyrtarëve të saj, qeveria e Serbisë vazhdon të konsideroj Kosovën si territor të vetin. Kosova vazhdon të trajtohet njëjtë sikur vendet e tjera në organet e CEFTAs. Madje në CEFTA, Kosova po trajtohet si unmik dhe nuk ka simbole shtetërore. Kështu u tha në konferencën e organizuar nga Alianca Kosovare e Biznesit me temë Kosova trajtohet e pa barabart në CEFTA. E për mos trajtim të barabart në këtë organizat, zyrtar të AKB-s kanë vendosur që të u dërgojnë dy letra kryeministrit të vendit, Isa Mustafa, ministrës së tregtisë Hykmete Bajrami, ministrit të zhvillimit ekonomik Bleran Stavilecit
dhe ministrës për dialog Edita Tahirit. Kosova nuk trajtohet e barabartë me CEFTA, edhe sot e kësaj dite vazhdon të konsiderohet si un mik. Gjithashtu, në takimet të organizuara nga CEFTA, mungojnë simbolet shtetërore të Republikës së Kosovës. Që Kosova po vazhdon të trajtohet në CEFTA njëjtë sikur para vitit 2008, e thot edhe Skënder Krasniqi, po ashtu nën kryetari i AKB-s. Edhe përkundër se në mes të Republikës së Kosovës dhe Serbisë janë nënshkruar marrëveshje për qarkullim të lirë të mallrave dhe njerëzore, edhe pse vendi jonë është anëtar i barabartë i CEFTA-s, vendi fqin vazhdon të mos e respektojë këto dy marrëveshje dhe të mos lejoj kalimin e tranzit të mallrave me origjinë shtazore nga Evropa për në Kosovë. Dy letrat dërguar institucioneve të vendit kanë të bëjnë me trajtimin e pabarabartë të Kosovës në CEFTA dhe mos lejimin e qarkullimit të lirë të mallrave me origjinë shtazore, tranzit në për Serbi me destinacionin në Kosovë. Mërgjimtarët kosovar tashmë kanë filluar që të vinë në shtëpitë e tyre për të kaluar festat e fundvitit. Për dallim nga ditët e kaluara, gjatë ditës së hënë nuk ka pasur kolona në kufi. Mërgjimtarët kosovar tashmë kanë filluar të vinë në vendlindje për të pritur festat e fundvitit. Për dallim nga dita e djeshme, ku mërgjimtarët kosovar kanë pritur me orë të tëra deri në 6 orë për të kaluar kufirin, sot nuk qëndron një gjendje e tillë. Mërgjimtarët që tashme kanë hyrë në Kosovë kanë deklaruar se kanë pritur vetëm deri në 20 minuta dhe qarkullimi është i lirë. Autoritetet që punojnë në pikën kufitare në Merdar tashme janë përgatitur për fluksin e mërgjimtarëve. Ndonë se nuk pranojnë të prononcohen publikisht, jashta kamerës thonë se fluksi më i madh është gjatë vikendit. E vetë mërgjimtarët kanë deklaruar se nuk kanë pasur pritje të gjata. Arsia është për familje dhe për festa, rrugës kemi kalu shumë mirë, ka plak në kohë, tri javë. A ju paro me prit gjatë në kolonë? Jo, jo, i vetë me unë që tash me vetur. Jo, jo, kolona s'ka pasu, konë rruga shumë e qelë, konë shumë mirë kemi kalue, dhe këto mirë shumë. Keni orë për festa? Për festa. Njëjtë është shprehur edhe Bajram Feta nga Rahoveci, i cili ka ardhur me familje që festa t'i pres në Kosovë. Jo, jo s'kena prit që një kjerë parë neve u kënë edhe na ditë më rallë. Po, për fest, fëmije kam përshime tje dhe krishlin, dje që shtë viti ri, tanët. Në muajin dhjetor, kolonat në këtë pikë kufitare janë të zakonshme, pasi që një numër i madhë mërgjimtarësh kthehen në Kosovë për të pritur festat. Në Palatin e Rinis, Kulturës dhe Sporteve, sot në Prishtinë është hapur ekspozita humanitare për të drejtat dhe lirit e fëmijëve, arti i së drejtësime. Në këtë ekspozit me punimet e tyre morën pjesë fëmijë nga 20 shkolla filore dhe të mesme të kryeqytetit. Përmes eseve dhe pikturave në zonës të shkollave filore dhe të mesme të Prishtinës, në ekspozitën Arti Zëri së Drejtësime, paraqeten kreativitetin e tyre me qëllim të ngritjes së vedijes së qytetarëve rreth të drejtave dhe lirive themelore të njeriut. Ky ekspozit u hap të hënon në Palatin e Rinis, Kulturës dhe Sporteve në kryeqytet, e organizuar nga organizata jo qeveritare ETEA. Drejtat e njeriut janë drejta që thjesht na përkasin sepse jemi njerëz. Mirë po shpesh shtrohet pyetja nëse si gëzojmë këto drejta, a jemi njerëz. Ose nëse ne i gëzojmë e ajp, ose ajo pra nesh nuk i gëzon, a jemi njerëz pra. Gjithë që në fakt mendoj që duhet bëhet shumë a shumë, pasi kryesisht kjo çështje lihet anash qof prej institucioneve shtetërore, qof për shoqëri civile, dhe kategorisë shoqërisë që duhet të ngrisin zërin më shumë për këtë çështje. Ndërsa Suzana Ahmeti, pjesë e organizatës ETEA, tha se kjo ekspozit ka karakter humanitar. Qëllimi kësaj ekspozite është që këto piktura të shesim për qytetarët, për institucionet, organizatat dhe kushdo tjetër që është interesuar, dhe me grumbullimin e këtyre mjeteve, ne të blejmë materiale shkollore për fëmijët dhe nxënësit në nevojë të po këtyre shkollave të cilat kanë bashkëpunuar me neve. Ekspozita është përkrahur nga Ministria e Kulturës, Rinis dhe Sportit dhe nga Palati i Rinis, Kulturës dhe Sporteve. Në vazhdim ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok.
Partitë politike të Spanjës përballen me vështirësi për formimin e një qeverie të qëndrueshme pas zgjedhjeve historike që kanë thyer dominimin tradicional dypartiak në vend. Konservatorët në pushtet kanë marrë më së shumti vota të dielën, por rritja e dy forcave të reja ka bërë që ata të humbin shumicën e tyre. Mbreti Felipe i VI tani do të bisedoj me të gjitha partitë para se të nominoj një kandidat për kryeministër, i cili më pas duhet të siguroj aprovimin në parlamentin e balancuar. Për shumë dekada, Partia Popullore Konservatore dhe socialistët kanë dominuar skenën politike spanjole, por rritja e mbështetjes për partin kundër masave të kursimeve Podemos dhe për partin centriste Ciudadanos ka thyer shabloni në Spanjë. Partia Popullore e kryeministrit aktual Mariano Rajoy ka siguruar 123 vende në parlament, socialistët 90, Podemos 69 dhe Ciudadanos 40 vende. Një person ka humbur jetën dhe 36 të tjerë janë lënduar, pasi një vetur ka shkelur një grup këmbësorësh para një hoteli në Las Vegas, ka njoftuar zyrtarët lokal. Policia ka thënë se hetimet fillestare kanë zbuluar se incidenti që ka ndodhur në natën e së dielës sipas kohës lokale ka qenë i qëllimshëm, por ka përjashtuar mundësinë e terrorizmit. Një femër ka përplasur 2 apo 3 herë veturën e saj në turmën e këmbësorëve në trotuar, ka njoftuar policia. 7 persona janë në gjendje kritike, ndërsa dëshmitarët kanë thënë se në mesin e të goditurve nga vetura kanë qenë edhe disa fëmijë. Shoferja e veturës ka ikur fillimisht nga skena, por më pas është arrestuar. Një fëmijë 3 vjeçar ka qenë në vetur në momentin e incidentit. Hetimet për zbardhjen e plotë të rastit janë duke vazhduar. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Para se të ndajemi, ju paralajmërojmë se intervistën e plotë të ministrit Bleran Stavileci mund të ndiqni në orën 20:45. Për më shumë informacione, vizitojeni webfaqen gazetatribuna.com. Vazhdoni të qëndroni me Tribuna Channel. Bashkë, miru pafshim.